Po do më ka pas. Çfarë thon? Atëherë nga Gjykata Lezhës u mor vendimi për të rikthyer çështjen prokurorisë për rihetime, pasi ka mangësi të mëdha në hetimin e çështjes. Hetimi i çështjes ka qenë i njëanshëm nga ana e prokurorisë, duke mos mbrojtur interesat e banorëve, por është në dëm tonë. Kështu që është një fiturë e parë për t'ia rikthyer dhe për të nxjerrë në pa të gjitha shkeljet që janë bënë në procedurën e dhënjes me koncesion për 5 hidrocentralet në zonën e Kaçinarit. Jo vetëm që s'ka, nuk ka marrë mundimin, ka qenë i njëanshëm dhe nuk e ka hetuar në thellësi gjithë dosjen e koncesioneve. Mjafton të them që janë shumë shkelje në dosjen e koncesionit për hidrocentralet e Kaçinarit, nuk janë pyet banorët e Kaçinarit, nuk janë realizuar dëgjesat publike, pastaj ka shkelje dhe falsifikime të vazhdueshme gjatë ecuris për dhënien e koncesionit. Rezistencë banorëve të zonës Kaçinarit nuk i kemi lejue që të vazhdojnë punimet. Ate janë 7 fshata me 7800 hektar tokë. Na do të shkojmë deri atë sa që mundet se Paula me gjak e prua i lumë nuk ka për të marrë kushujtë. Kjo të kuftonë. Bashkia Arshenit, bashkia Arshenit, bashkë ma ta... Mirditë, falë, se Mirditë, se që... Bashkia Arshenit ja u ka dhanë për interesat veta personale. Nuk me rët ujë, ujë nga ka lanë babë e babgjishë dhe ta të mërëjmë dre me gjak. Kush do që të qetë, kush do që të qetë, i zotit mje. Na nuk njofim pranare, as njofim kanë. Ka shkelje të madhe se i ka falsekimet pa qanë ma kretari i bashkisë me sekretarin. Edhe kretari bashkiak, më falë, kretari këshillit me bazë, e në kretari është, me thënë drejten, moza ma kesh ka kimi, se a faqja zëzë e rrethë Mirditë. Mi afton të ju thëmë vetëm... U bënë 89 vjesh e nuk pava ka shvjedhje, ka shmashtrim, si na bëni bashkia e jonë. Duke na munua që të nga grabisje pronën tonë. Pronën nga kalan, nga kalan zoti, po nga kalan trashëgimni. Edhe na duhet ja ulojmë djemë dhe trashëgimni. Pra do manë, asë se kanë punua, si kemi lanë me punua, asë nuk do t'i lojmë me punua, si kur dheri ku të shuhëm i kretë. Arsia është kjo. Do manë, të vjedhish me firmë, të vjedhje shteti kjo të merë, të vjedhje një hajdut, hajdutit vjedhë, po me vjedhë shteti mu më duke të merë. Emri në rekë froku. Kërësore, ku prokuroria duhet të fokusohet në hetim? Pika kërësore të dëgjesa publike, pika kërësore fillon nga administratori i njësisë bashkëjake Kaçinar, sa bon falsifikim i dokumentacionit nga gjithë populli edhe nuk është bërë dëgjesë publike për dhënien apo jo të pasurisë tyre. Pika dytë, jena mirë njohës me vendimin e gjykatës që mori sot për rikthimin çështjes në prokurori për hetime më të thelluara se mendoj që është bërë një hetim përciptas dhe problemet kryesore asnjë nuk është e qartësuar në dokumentacion. E treta, nuk e mendojmë që një person, djali i ish deputetit të Vlorës, mund të vijë të investojë në Kaçinar, nuk është problemi i investimit, është problemi që të investojë në Vlorë, me qënë në qoftë që ai e sheftarësishme dhe ka lek, ja ka dhëlanë si pasori lek baba i vetë, të investojë në Vlorës në Kaçinar nuk ka venë. Gjështë djeta. Të fiksuar gjitha projektet që do të bëhen për në të ardhmen për 10 deri në 20 vjet. Në asnjë ndër pikat e rendisë nuk është planifikuar që të ndërtohen hidrocentrale në zonën e Kaçinarit. Me ligjin numër 8 në vitin 2017 zona e Kaçinarit, nuk e di a fokusohet nga kamera. Ligjërisht nuk lejohet që në një zonë të mbrojtur të ndërtohet dhe të ndryshohet rrugës. Duhet hidhet poshtë me ligjë që të ndërtohet pasaj hidrocentrale. Si rejë, kam i strategikë, në ratohet me një zbjë.
Ne taksa tona pa gjyqe.